Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka denoncuar përmes një videoje kolapsin e shërbimeve digjitale të qeverisë shqiptare, duke theksuar se situata është veçanërisht dramatike në biznesin dhe profesionistët e lirë. Sipas Tabaku, thotë gjithë sistemi i teknologjisë së informacionit të qeverisë është bllokuar, duke e bërë praktikisht të pamundur marrjen e shërbimeve bazë nga tatimet, institucionet publike dhe platforma e-Albania. Gjitha shërbimet e teknologjisë së informacionit të qeverisë shqiptare sot janë në kolaps. Por në mënyrë të veçantë biznesi është në krizë. Biznesi ka të pamundur të marrë çfarëdo lloj shërbimi që ka nevojë, qoftë nga tatimet, qoftë nga institucionet të tjera, qoftë nga e-Albania, dhe në mënyrë specifike profesionistë e lirë janë duke vuajtur shumë. Gjithë ju kujtohet betejë që fituam gjykatë kushtetuese për profesionet e lira. 20.000 profesionistë të lirë, fjala e tyre u dëgjua. Ndërkohë që për një pjesë të vogël të tyre që nuk patëm zgjidhje dhe gjykata kushtetuese i dha një zgjidhje gjysmake, sot po përballen me një sistem i cili është i pezulluar. Çfarë ndodh praktikisht? Gjithë profesionistë e lirë që shkojnë ke sistemi self-care për të marrë një faturë, për të gjeneruar një faturë, për të llogaritur kostot e tyre, për të pasur një analizë në fund të ditës të punës tyre, kanë të pamundur. Tani imagjinoni një profesionist lirë që është një biznes i vogël që nga mëngjesi në darkë ropatet për të marrë qoftë edhe një faturë të vetme dhe ka të pamundur që ta bëjë këtë në sistem. Këto janë biznese që kanë paguar taksa. Tabaku shpjegoi më tej se profesionistët e lirë nuk arrin dot të kryejnë veprimet më elementare, të gjenerojnë fatura, të llogarisin kostot apo të bëjnë një analizë minimale të punës së tyre editore përmes sistemit self-care.